Muza e historisë është e butë, e përkohër dhe pa pretendime. Ama kur ajo ndihet e braktisur, e shpërfillur, pa kujdes, kërkon hakmarrje dhe I verbon të gjithë ata që e përçmojnë. Kujtesa e përbashkët e një kulture përbën thelbin e vetë vimësisë së saj. Ajo përmban forma, shenja, simbole, monumente, dokumente e ritualitete që trashëgojnë në kohë, duke përçuar dijen dhe përmbledhur gjithë historinë e një kombi. Kujtesa është gjithnjë një proces në tranzicion dhe transformim. Si e tillë, jetohet ndryshe në përditshmëri nga breza të ndryshëm, pa humbur thelbin, kuptimet apo përmbajtjen e përbërësve të saj. Historia e Shqipërisë, sidomos ajo e dokumentuar e shekullit të fundit, është e pasur me kthesa të forta politike ideore të propaganduara. Po cila është kujtesa e të rinjve për periudhën më të afërt të tyre dhe më problematike në sotme, periudhën e diktaturës ose në zhargonat të komunizmit? Është ajo e përbërë vetëm nga historitë të treguara nga prindrit, apo ata kujtojnë edhe vetë simbolet dhe kuptimet asaj kohe? A janë ricikluar, përditësuar simbolet e komunizmit, apo kanë mbetur si copëza arkaike të së shkuarës? A dinë ata diçka mbi historinë e institucioneve, rrugëve, memorialeve që shohin sot? Në nisje nuk mund të evitojmë atë që konsiderohet si pika e parë dhe lidhëse e kësaj kujtese, momenti I rrëzimit të busit të Enver Hoxhës në Tiranë. Ai vjen tek ne si trashëgim përmbajtje simbolike për evimësisë së brezave. Është ajo zanafilla e një ndodhje të pajetuar prej nesh si mosh, por e ngarkuar emocionalisht. E qartë, një lloj sikur ta kishim jetuar vetë. Duke ndjekur dëshirën për të testuar mbetjen dhe tipologjinë e fjalëve, nocioneve që dikur përbënin përditshmërinë komuniste, ne e nisëm dokumentarin duke u drejtuar pyetjet tona të rinjve. Kur të them rrëzimi I bustit të Enver Hoxhës, çfarë të vjen në mendje? Po, rrëzimi I diktaturës, rrëzimi I një regjimi mjaft I ekur të asaj kohe dhe fundi një periudhe të vështirë për shqiptarët. Vetëm një fjalë, poshtë komunizëm. Mendoj se ishte fundi një periudhe shumë të keqe për Shqipërinë. Po vetë figura Enver Hoxhës, a mbart kuptim apo vetëm emocion? Dino njëra për jush çfarë është Enver Hoxha, çka ka qenë? Kryeministri I Shqipërisë, siç është tani Edi Rama. Enver Hoxha është një kryetar I qytetit. Ai më parë ka qenë kryetar. Ka qenë diktator, si mund të them unë, dhe ka qenë më përpara ai që drejtonte Shqipërinë, udhëheqësin e shtetit shqiptar për rreth 50 vjet. Një ndër figurat më të arrija shqiptare, diktatori shqiptar. Një ndër anëtarët e preferuar popullit shqiptar. Edhe ky një mashtrues. Dvi dhi herë bëj dark. Figurë diktatoriale, një njerëz që ka udhëhequr për 50 vjet Shqipërinë. Kujtesa verbale është ajo e treguar, por jo domosdoshmërisht e kuptuar. Njësoj si qasja në gjithë legjendat, prallat, tregimet e gjyshërve. Historia e treguar vetëm verbalisht nuk është më funksionale në përditshmëri, ndaj nuk kuptohet. Qartësimi I kuptimit të saj mbetet detyrë ekskluzive e institucioneve të arsimit. Por, a qëndron kjo hipotezë në rastin konkret? Për këtë zgjodhëm një seri termash të mbartur nga periudha e shkuar dhe jo më të përdorshme funksionalisht. Çfarë kupton me fjalën komunist? Atëherë, me fjalën komunist e kuptoj kohën Enver Hoxhës dhe kohën e diktaturës. Njerëz të cilët e mbështesnin Partinë Komuniste. Nuk e di. Dëshmar. Dikush që ka luftuar për të mbrojtur vendin ose për çlirimin e tij. Po veteran. Veteran. I rënë në luftë. Ata që kanë luftuar. I kanë kujtime nga lufta. Dhe din rreth luftës. Ç'kupton me fjalën diversant? Nuk e ndjer dot kuptimin. Diversantët në kohën time ishin vetëm imagjinar, se kështu nuk ishin, nuk funksiononin, nuk ishte. Çfarë kupton me heroj popullit? Një personaliteti shquar që ka dhënë për, dhe më thënë, për kombin e ti. Armik I popullit, çfarë kupton? Armik I popullit është një njeri cili kundërshton të drejtat dhe rrymën që nxjerr partia që është në pushtet. Çdot partia bën popullit, çdot populli bën partia. Në një sistem ku partia është shteti, gjithçka është e komanduar nga partia dhe të gjithë të tjerët I nështrohen partisë. Ndërsa për sa I përket kësaj të dytës, sot populli bën partia, gjithçka është një lidhje simbiotike që ndodh midis tyre. Kooperativ bujqësore, të sjellën gjë në mendje?
thjesht terrorizëm. Një si lloj firme ku punojnë një fshatitar, gra, burra, vajza të gjitha. Brigadier, të sjellën gjë në mendje? Ishte një vend i privilegjuar pune në kohën e komunizmit. E lidh dysim me komunizmin, por nuk është se e di si term sakt. Ç'të sjell në mendje fjala tolon? Nuk e di. Me thënë çdo gjë që shmiracion, ti bilete që paguheshin dhe mund të merrin ushqimet. Nuk di si gjosë sepse nuk jam shumë e informuar për historinë e popullit shqiptar. Të jepësh një kuatë të caktuar për të marrë ushqime, për shembull një talon mishi e kishe për tër muaj. E di ti shprehen patatë jashtë edhe bukë dhe gjell. Jo. Kjo kujton ish diktatorin Enver Hoxha? Tamam, nuk e di. Gjell me patate. Ç'të sjell në mendje fjala pioner? Që në klasë të 4 dhe në klasë të 8 ishin pionerë dhe mbanin një shami të kuqe. Enver Hoxha, pionerë, më sjell kohën e Enverit. Pionerë është, kishe shalin Enver Hoxha, se vije dhe nuk duhet a ishe asë një herë. Ju vetë keni qënë pionerë? Po. Pionerë është a i që i bje pianos. Sodi. Të sjell në gjë në mendje fjala diktaturë? Në shtrimin e shqiptarëve për rreth 50 vjet nga Enver Hoxha. Nuk të juheshe që asnjë person të dilte jashtë vendit dhe të kishte kontakte me të huaj. Ç'të sjell ndërmend fjala internim? Internim janë masa që merrte Partia Komuniste në atë kohë për të shpërngulur disa familje për shembull nga një vend, nga një territor nga jugu i Shqipërisë, për shembull në veriun e Shqipërisë. Në procesin e ndërtimit të kujtesës së re dhe përditësimit të asaj ekzistente, simboli vizual mban peshën kryesore. Në kushtet e një periudhe që shumë shpesh është quajtur periudhë tranzicioni, vendi, ambienti, hapësirat urbane dhe rurale mbajnë ende një mori simbolesh të mbivendosura në një moment të caktuar. Po kështu, ajo kthehet edhe për ne, në simbole narracioni kujtese. Simbole që njësohen me sistemet shtypse dhe izoluese, ato të krijimit të frikës kolektive nga armiqt imagjinar. Në Shqipërinë e realizmit socialist janë ndërtuar më shumë se 700.000 bunkere e tunele, përkatësisht një për 4 banor. Procesi i bunkerizimit u shtri në çdo cep, me përqendrim më të madh në qytetet kufitare. Të ndarë në dy kategori, pika zjarri dhe qendra zjarri, bunkeret përgjithsisht lidhen me tunele të nëndeshëm. Në atë kohë, ata nuk e pan kurrë ditën e përdorimit, ndërsa sot, disa prej tyre përdoren për interesa personale. Kjo ndërtesë ka shërbyer në kohën e diktaturës së Enver Hoxhës për shtrimin e qytetarëve të Pogradecit. Ku këtu në rast të agresionit nga serbët, dramitë të huaj, përdoshe për strehuar në njëzve, ku kjo ishte ndarë në dy pjesë, një pjesë rinjë bura dhe një pjesë rinjë gratë. Këtu bënda ka patë dhe tualet. Në basë diktaturës, unë këtë tunele ka shfrytëzuar për nevojët e mija personale, duke këtë në bisnet, duke shqidu ka qka valë. E nisëm me Shkodrën, si një ndër qytetet e para të revoltës antikomuniste. Ky qytet, si qendër e urbanizimit të rajonit verior, mbartë ende të njëjtat funksione për dy nga simbolet kryesore, Radio Shkodra dhe Hotel Rozdafa. Dy institucione të pandryshuara pavarësisht sistemit. Nuk mund të themi të njëjtën gjë për rrugën ende më të njohur të Shkodrës. Sot, e famshme për restorantet e hotelet luksoz, e dikur për vetë rëndësinë e emrit që mbarte, Enver Hoxha. Si quhet rruga ku ndodhemi? Rruga ku ndodhemi quhet Pedonale, rruga Kol Indromena. Po më parë, çfarë emri ka mbajtur? Më parë ka mbajtur rruga Enver Hoxha. Në fund të Pedonales, në zonën e pjacës, ashtu siç e thon shkodranët, sot ndodhet monumenti Luiç Gurakuqit. Më parë, pak metra më tutje, ka qenë monumenti i Leninit. Ndonjëherë mjafton të manipulosh kujtesën pa që nevoja ta mohosh atë. Kështu ndodhi me Gjergj Fishtën dhe vargun e tij. Dhe ta marr vesh bota mbar se Gjergj Fishta nuk është më shqiptar. U shfrytëzua ky varg satirik, i shkëputur me qëllim nga konteksti atvetar i poemës, që të goditej Veladoni i Prifti dhe misioni i tij fetar,
me pretekstin e antishqiptarizmit. Ngritja e monumentit të fishtës në vend të diktatorit I ngjan një zëvendësimi kok për kok, një akmarrje brezash e meritash. Vizituam një qytet tjetër verior I cili mban ende copza kujtese që nga koha e socializmit. Tipike është Pallati I Kulturës Hasan Prishtina, ku dukej sikur koha kishte mbetur në vend. Aty gjendet biblioteka me libra e gazetat asaj kohe, ku ende flen doktrinat marksiste-leniniste, por sot të mbuluara nga pluhuri I arresës. Ngjitur është teatri, ku në skenë lëvizë sot organizohen aktivitete, por jo për propagandimin e ideologjisë së sistemit apo fjalëve të nënës parti. Në kuksin e vjetër ndodhet një sistem tunelesh që kanë dalë në disa zona të qytetit të ri, siç është edhe tuneli që pam në oborrin e kësaj shtëpie. Në të janë bërë ndërhyrje dhe është shkëputur nga të tjerët, me rënien e regjimit socialist dhe lësh funksionimit propaganda e frikës. Bulqiza në surprizoj me mikpritjen, kur eshtjen e banorve për të mësuar se gjithonin në qytetin e tyre 5 vajzat reja. Qytetin minatorve kam betur si panorama viteve 60, atër kur nisi ndërtimi I ti. Bulqiza ndahet në dy pjesë, që banorët I emërtojnë si qyteti I ri dhe qyteti I vjetër, me gjithë se e gjitha nuk zgjat për të përshkruar më shumë se gjysmore. Në qendër të qytetit së vjetër ndodhet Minatori, monumenti kujtes më përfaqësues për historinë e Bulqizës. Edhe lagjet e pakta mbajnë emra po e simbolik, lagja Minatori dhe lagja Gjeologu. Duke ikur nga Bulqiza, rrugës të shikon syri ende parullat propaganduese të socializmit. Si një qytet kufitar, Pogradeci ka patur një numër të madh bunkeresh, disa prej tyre ende ekzistente edhe sot. A ka ndonjë kuptim për të rinë bunkerët? Çfarë është bunkeri? Bunkeri është në kohën e Enver Hoxhës, janë përdorur për të qëndruar ushtarët në kohë lufte. Bunkeri është diçka që është krijuar në kohën e monizmit, në kohën e Enver Hoxhës dhe për të mbrojtur ndoshta na sulmuesit, na gjermanët ose na grekët, në farë mbrojtje edhe për të mbrojtur territoret. Diçka që ndodhet nëpër male, për shembull ose nëpër ndonjë fshat dhe shumë njerëz të fshatit I thënë ato që të marrin hekur sepse ato përbrenda përmbajnë hekur. Bunkier, betonizim me pak fjalë, I detit, I plazhit vjetër. Masa mbrojtëse që merrte shteti komunist për mbrojtjen e popullit. A kam patur ndryshime si simbole të kujtesës së propagandimit të armikut imaginar? Ky është një bunker që në kohën e komunizmit shërbente si vend mbrojtje ndaj armikut, e sot njerëzit e kanë kthyer atë në një kishë. Çune, si kalove mirë? Vjen pak?
Si e ke emrin ti? Gjoni. Gjoni, qa është kjo që rriti këtu e ti? Po. Qërë është? Është një kishë. Është kishë, po kush? Si? Është një bunker si kishë. Bunker, po qa është bunker, e ti? Po, është një... E nga trova. Ska gjë, qa është, si e ti? Në ditë është një shkambë, që për poshtë ka ikur dhe e bakër. Po kishë? Ti the që është edhe bunker edhe kish. Kush e ka bërë kish? Nuk e di, mund të jetë. Ti vetëm ka ishti, a? Po. Po ti qa bën që ri këtu sot, qa po bën? Unë dole një këtej, se isha me mamin ati, e dole. Do ma tregosh njërë mua? A? Po. Po. Besim bashk? Po. Hajde. Këtu lutesh, o? Po. Po. Ka priftrin kjo këtu, ka qara, po e mbaj njerëzit? Po, vinë prifti edhe kur dalim e kyq, vinë falet këtu. Vinë falet? Po. Po, këtu, këto gjuret, kjo këtu ruhet nga njerëzit në momentin që nuk është prifti, di gjete? Po, këtu nuk e marrin njerëz, s'marrin gjë. Pas viteve 90 u bërë ringritja institucioneve fetare dhe rivlerësimi figurave të fesë. Të sa po dalë nga ngritja dhe shkatrimi tyre çerek shekullar. Kjo është rruga Dimitër Misha, një ndër personat i cili ka dhënë një kontribut të madh për qytetin e Pogradecit. Por këtë emërim ajo e ka marrë vetëm pas viteve 2000. Rrugë të tjera, edhe pse me një emërtim zyrtar që shpesh është i panjohur, vazhdojnë të njihen ndryshe nga qytetarët. Kjo ka qenë rruga e vjetër e spitalit. Të vjetër dhe... Rruga Islam Dani ku është? Rruga Islam Dani nuk është. Rruga Islam Dani është mbi Unazën. Në shëtitorin e Pogradecit, nuk mund të kalosh pa vënë re memorialin e Lazgush Poradecit. Vitet e komunizmit e lanë në vetmin e ti poeti romantik, që nuk e pranoj kompromisin për të këmbyrë dashurin për qupkat me atët e në nësparti. Pak metra nga Lazgushin ndodhet Bashkohësi i tij, Mitrush Kuteli, me të cilën ndahu vetë shtetërash 50 vitet e harresës. Sot, risjellja e tyre vjen e plot, në vepra, vlerësime e merita, si kujtesë thelbësore e historisë kulturore të vendit. Sot, ky stadium është i emërtuar sipas futbollistit vendas Gjergj Kyçyku. Më parë, ka mbajtur emrin Ylli Kuq i Pogradecit. Jo vetëm një qytet kufitar, por edhe i frekuentuar më tepër nga qeveria asaj kohe, Buzliqenit është ende bloku i vilave të Enver Hoxhës, të cilat vazhdojnë të jenë rezidenca qeveritare të mbrojtura nga ushtar, të ndaluara për qytetarët. Në Skrapar, vilat e Hoxhës sot janë të privatizuara nga familjar dhe të banueshme prej tyre pa ju ndryshuar asgjë në strukturë. Një lloj si kopshti i fëmijëve të qytetit, që mban akoma mbi vete muralen e yllkave dhe fatosave. Dikur quheshin yllka dhe fatos, ndërsa sot parashkollorët dhe fëmijët edukohen ende në këtë institucion ku sot është ruajtur PPSH. Nuk ishin vilat të vetme rezidenca qeveritare, por edhe tuneli i fshehur mes maleve. Përveç këtij tuneli, gjejmë edhe shumë të tjerë të cilët shërbejnë si një lidhje asaj që njohim dhe të panjohurës. Çfarë janë vendstrehimet? Vendstrehimet ishin ca tunele shumë të gjatë, me drita brenda, me ndriçim kishte, me dyert të blinduara, që ku futshin njerëzit. Për çfarë rast është futesh ty aty brenda? Për shembull, përgatitshin, unë mbaj mend kam qenë vogël, po përgatitshin për shembull sikur më qenë të ndodhesh në një rast lufte, të ishim të përgatitur për armikun. Tunelet janë simbole të frikës kolektive të propaganduar hapur, që nuk mbartin memoria afeksionale.
Për këtë lloj memorie e mbartin emërtimet e rrugëve dhe lagjeve. Si quhet lagja që jemi këtu? Lagja Peshqatori. Po çfarë është Peshqatori, Edi? Peshqatori është një datë lirimi. Është liruar Çorovoda. Monumenti pranë nesh është simboli I çlirimit të qytetit, por është vendosur pas viteve 2000. Në skrepar ndihet ende nostalgjia për kohën e komunizmit. Por çfarë mban akoma foton e Enver Hoxhës në dyqan? E mbaj dhe do ta mbaj. Ka një si diktator ndriçimi I luftës edhe krijimi I shtetit shqiptar. Çfarë është PPSH? Partia e Punës së Shqipërisë. Kam dëgjuar që është Partia e Punës Shqiptare, është e krijuar në kohën e komunizmit. Po pallati mbrapa nesh që e mban. Mendoj se është ndërtuar nga Partia e Punës Shqiptare. PPSH është bërë atëherë nuk prishet më për arsye se mbahet si simbol I kujtimit të 50 vjet të Enver Hoxhës. Prania tepër e dendur e idhujve të komunizmit në shtypin ton, pak nga pak po krijon një mit të tyre, një fareposi. Kjo ndoshta nuk është e shëndetshme për një kujtesë tragjike kolektive. Nga skrepari për në përmet, duhet të ndjekësh një rrugë shumë të gjata automobilistike, por ne zgjodhëm atë më të shkurtrën. Në qendër të qytetit, ngrihet lapidari që simbolizon çlirimin e qytetit. Sot, ndoshta shërben për të rinjt si një vend ku të hedhin bishkrime të ndryshme. Në përmet, vilat e Hoxhës janë të shkatruara, gërmav e një të shkuare që nuk është më aty. Një kujtes e papërdorshme dhe jo interesante. Enver Hoxha, kush ka qenë? Enver Hoxha është një komunist. Po komunist, çfarë është? Ka qenë kryeministri I Shqipërisë. Po komunist, di njëri çfarë është? Jo. Është Partia e Popullit. Çfarë është? Partia e Popullit. Partia e Popullit. Ndonë se vlorën e njësoj me pavarësin, ajo ruan ende me fanatizëm këtë parol. Vlora mund të quhet pa më dyshje qyteti monumenti kujtesës, e përjetësuar në objekte, ndërtesa dhe rrugë. Si çdo institucion fetar që në atë kohë ose u shkatrua ose u kthye në magazina e qendra sportive, edhe Vlora nuk mund të shpëtonte. Ndodhemi në xhamin e plumbit, e ndërtuar në vitin 1542, dhurat nga arkitekt Sinani për Sultan Sulejmanin. Në kohën e komunizmit, për shkak të vlerave historike, kjo xhami është ndëruar në qendrën e dekorit të qytetit të Vlorës. Në Vlorë ndodhe dhe rivlerësimi figurave të mohuara gjatë regjimit socialist. Siç është Petro Marko, autori që lëvroi prozën moderne, vullnetar në luftën civile të Spanjës. Unisëm me pritshmëri të mëdha për gjetjen e relikeve të kujtesës kulturore të përbashkët, por ajo që gjetëm ishte përtej pritshmërive. Populli kërkon Enverin, ne dilim që kur e rëzuan ata, që rëzua vetë populli e jo thjesht ai, u zvarit vetë kombi, As më pak, as më shumë.
të ngrihet muzeu i Enver Hoxhës, jo vetëm këtu në Gjirokastër, por edhe në Tiranë në muzeu kombëtar për të. Emri i rrugës që ka qenë në vitin 1988 nga qafe pazari deri te shtëpia e Enverit ka qenë Enver Hoxha. Ti rikthehet ai emër dhe së treti ringritjen e shtatorës. Për dy syt i kam në barë. Sot që kur të më thonë, unë ja pjetën. Të sjellë diçka në mendje Enver Hoxha? Enver Hoxha ka qenë ish diktatori i Shqipërisë. Diktatori i vendit tonë, nuk e di pse ky moment tani për të përmendur Enver Hoxhën. Absolutisht asgjë përveç diktaturës dhe kontrollit të turmave. Njeriu që i ka bërë dëm Shqipërisë edhe 200 vjet tjera. Ingriti supet kalaja, ulet mali se vjen maja, për sëri qua pa beri, dili se jerdi e në veri. Ingriti supet kalaja, ulet mali se vjen maja, për sëri qua pa beri, dili se jerdi e në veri. Edhe Tirana ende vazhdon të mbajë emra rrugësh, institucione dhe monumente të trashëguara nga koha e socializmit. Pra, hapësira urbane ende nuk është e dekomunistizuar. Sot ende ka rrugë të cilat mbajnë emrat e ish komunistëve. Apo ngjarjeve që lidhen me ato vite të socializmit. Siç është 21 vjetori, që është data e lindjes së Stalinit, rruga 5 Maj, dita e dëshmorëve, apo rruga me darshtylla e Myslymshyri, figura që ende mbarti ndyshimin nëse i kanë shërbyer Shqipërisë. Në vitet e fundit është ndryshuar emërtimi i rrugës dëshmorët e Katër Shkurtit. E nuk mund të lem pa përmendur edhe bulevardin kryesor që ka mbajtur emrin Bulevardi Stalin. Në fund të këtij bulevardi ndodhet Universiteti Politeknik, që dikur mbante emrin Enver Hoxha. Sot ndodhet busti i Nën Terezës. Kalim nga mbivendosja urdhëruar e një personi qeverisës në profil diktatorial tek figura publike e një shërbyeseje të njerëzimit dhe njerëzores për te fesë. Pallati i Kongreseve, përdorur që në nisje për të zhvilluar festivale fjalime madhore propagandistike, sot ende i shfrytëzueshëm si hapësirë për aktivitete të ndryshme. Edhe pse për koncerte dhe jo kongrese, ai vazhdon të ketë po të njëjtin emër si në kohën e komunizmit. Piramida, si thirret në jargon, është muzeu që u krijua ekskluzivisht për figurën dhe hyjnizimin e Hoxhës. Me ndryshimin e sistemeve politike, u kthye në qendër ndërkombëtare të kulturës, ku zhvillohen aktivitete të shumta, duke filluar nga spektaklet e deri tek panajiret. Piramida, megjithse një bazë e kujdeses për bashkët, është trisjell në aktualitet duke i shërbyer funksioneve të së përditshmes. Në qendër të Tiranës, muzeu të pret në mozaikun prej 422 metra shkatror në ballë të tij. Ideologjizmi që mbart kjo vepër është akuzuar se bie ndesh me brendinë e muzeut. Po të distancohemi pak nga perceptimi ndjesor dhe emocional i historisë, mozaiku është një narracion vizual që për breza të rinj përfaqëson një grup njerëzish të kulturës sonë, që kanë ekzistuar në një kohë të caktuar. Ndaj dhe qasja jonë si element i komunikimit të kujtesës kolektive, e gjenë interesant debatin për heqjen e tij, por nuk arrin të gjej dot dobim për objektin konkret, i cili të vetmen të veçant e mbarë tek vendodhja, në qendër të Tiranës. Njësoj si asgjë që nuk kujton për ndonjë nisme emancipuese të shoqërisë, e cila nuk ka ekzistuar kurrë, përveç se në forma propagandistike, si nxjerrja e grave në fushë, fabrika e uzina, me turne të barabarta me burrat, mitizimi i emancipimit nuk të kujton asgjë për vendin përkatës. A, pa,
Flora, sot është një pikë mbledhje furgonash, taksish, linjësh autobuzi periferie dhe disa agjenci shoftimi për në lindje, në kryet e një rrugë që ka pushuar se qëndi qëndrore për zhvillimin kulturor të qytetit. Bloku në kohën e komunizmit ishte një mollë ndaluar për shqiptarët. Atje nuk mund të hyje nëse nuk isha blokmen, pjesë e asaj që konsiderohej si elita. A e din të rinjë shqiptarë se çfarë ka qenë ai dikur? Çfarë di për zonën e bllokut? Dikur ka qenë si vend strehim për elitat komuniste, të komunistëve, ndërsa sot mund të thuash që është elitave demokratë për bllokun e sotshëm. Dikur zona e bllokut ka qenë shtëpia e Enver Hoxhës, sa mbaj mendun, dhe nuk lejoheshe asnjë person që të kalonte aty. Më përpara ka qenë zona ku qëndronin ata që qeverisnin vendin. Ishte e lejuar vetëm për ta dhe banohej vetëm nga ta. Ndërsa sot është kthyer në një vend për gjithë rinj, për gjithë rinj shqiptar ku është vend argëtimi apo kalojnë thjesht për pirë një kafe. Sot askush nuk ka frikë të hyjë në blok, pavarësisht statusit social që mban. Shtëpia e Hoxhës qëndron e dënuar me heshtje mes një aktiviteti të zhurmshëm, lokaleve, muzikës live dhe jetës së natës. 24 vjet pas rënjes së komunizmit, Shqipëria nuk është pastruar nga e kaluara e saj diktatoriale. Ajo përballet në forma të ndryshme me trashëgimin komuniste, me simbolet e komunizmit, me kujtesën dhe nostalgjinë e regjimit të Enver Hoxhës. Mbetet shqetësuese mungesa një qëndrimi të qartë ndaj atij regjimi, si një nga diktaturat më të egra të kambit ish komunist në Europën qendrore dhe lindore. Nuk ka një strategji shtetërore e kombëtare që mund t'ua shpjegoj brezave të rinj se çfarë ishte në thelb diktatura komuniste, se çfarë shkatrimi i solli ajo për gati gjysmë shekulli shoqërisë shqiptare. Në mungesë të një strategjie të tillë edukuese apo informative, shpesh përfitojnë nostalgjikët e ish regjimit, duke e poetizuar apo amnistuar katastrofën e madhe shoqërore e kombëtare gjatë regjimit komunist. Në morinë e absurdit, pa pastruar ende simbolet e komunizmit, jo shumë larg Tiranës, gjen emërtime që nuk i përshtaten kujtesës kombëtare. Jemi zhvendosur vetëm pak kilometra larg Tiranës për të vizituar qytetet më të mëdha të botës, në Kamës.